planin franco-gjerman me tezën që besoj do jetë dominuese, merre ose lëre? Çfarë do zgjidhë Albin Kurti? Po, unë kam konsideruar që është platformë solide për të ecur përpara dhe kam thonë po e marrim. Dhe tash pritet që të kemi takim të nivelit të lartë në Bruksel për të diskutuar çështjet e tjera sepse ka shumë nocione gjenerike aty. Nga informacionet që kam unë brenda takimit të Mynihut, pra konferencës Mynihut, dhe deri diku në fillim të marsit, të paktën autorët e planit, britanik, francezët dhe gjermanët duan një përgjigje finale. Pra nuk duan që kjo çështje të shkojë dhe të zvarritet pafund. I vendosur dhe njërë post në kryeministit të Kosovës, në presionin franko-gjerman, presionin Shtetet Bashkuara të Amerikës, presionin e Bashkimit Europian, në gjithë të situatë, si do të thoshe po apo jo për këtë plan? Po, unë kam thënë, për këtë propozim, kam thënë po. Po, në parim. Po, në parim. Jepe ose lere, do të thënë. Po, duhet të hymë në bisedime dhe të shojmë se ku na shpjenat. Po, nëse nuk ju pranojnë bisedime? Nuk është e mundshme të thuhet që nuk pranojnë bisedime, sepse këtë s'po e kërkojnë ndërmjetësit. Nuk mund të ketë marrëveshje pa bisedime. Sepse ata do thonë, ja, ku është ky plan, merreni ose lëreni. Ju e dini se si është negociuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës për marrëveshjen e Daytonit dhe si është negociuar në Rambuje. Ka pasur shumë bisedime. Ka pasur bisedime sepse ishte akoma më fleksibël. Këtu ende nuk i kemi hapur. Këtu ende nuk i kemi hapur. Pra ju do t'i kërkoni ndërkombëtarve të hapet një seri bisedimesh me timing, me limit? Nuk kua kërkojun, ata vetë kanë ofruar këtë gjë. Që ne takohemi atje dhe mbi bazën e këtij propozimi bëjmë bisedim. Ndërkohë ka pasur disa komente sepse kam shqyrtuar dy ditët e fundit shtypin se çfarë thotë rreth që